Konkurset e shpallura për mësimdhënës në komunën e Gjakovës gjatë muajit gusht të këtij viti kanë gjallur pak knaci në mesin atyre që nuk janë pranuar. Disa nga kandidatet e diskualifikuar kanë drejtuar kritika në drejtim të zyrtarëve të drejtorisë arsimit në Gjakovë. Dardan Dushi, konkurent për pozitën e mësimdhënësit në lëndën e informatikës, tha se ky ka qenë testi më i çuditshëm që ai është nështruar ndonjëherë. Sipas tij, kandidatëve u janë shpërndar testet dhe nuk është dhënë asnjë udhëzim i vetëm rreth thyrë. Nejdet Hoti, konkurent për pozitën e mësimdhënësit në lëndën e matematikës, tha se një nga aspektet e mosrespektimit të konkursit ka qenë edhe njoftimi i kandidatëve për testin përmes Facebookut. Afërdita Dubali, e cila përmes një projekti të Caritasit për ndihmë mësuesve të moshuar, ka dhënë mësim në shkollën Yll Morina në Gjakov për 4 muaj. Tash ka mbetur pa punë. Qysh në intervistën e parë, kam vënë re që janë bërë padrejtësi. Qysh në konfirmimin se kur do të mbahet intervista, e cila u konfirmua se do të mbahet me anë të Facebookut, dhe ditën e shtunë, kur e gjithë bota, mendojnë që është pushim dhe të vazhdojnë problemet e tyre familjare. Ndërsa Nezhmedin Varaku, udhëheqës i zyrës së arsimit në Drejtorinë për Kulturë dhe Arsim në Gjakovë, thosë se testimet kanë qenë të suksesshme. Drejtën me folën në ankesa në drejtori, nuk kemi pas në ndonjë numër të theksuar të ankesave të cilat në kanë bu aplikantët. E vetë me ankesët të në ka qenë, kanë ardhë me kontrolu testimin, i cilë ka pas qasin testim. Sa i përket asaj që kandidatët nuk kanë qenë të njoftuar me kriteret, Varaku deklaron të kundërten. Testim kanë qenë vetë. I kom të regu aplikante se tre të cilët parë të cilët me me marë ma shumë pik shkuj në testin e gojë në intervjistë. Edhe si pas Diana Qarkagjeut, drejtoresh për arsim në komunën e Gjakovës, testimi ka shkuar mirë. Po duke se nuk po pranohen pa knatësit, nuk po pajtohen me atë realitetin e vetë të tyre. Testet kanë qenë të hapura për gjithë ata kandidatë të cilët kanë dyshuar në formën e vlerësimit. Dhe ne për secilin lloj testi kemi pas një qels në të cilin jemi bazuar. Qarkagjiu thot se një kandidat për të hyrë në intervist duhet plotësuar një numër të caktuar pyetjeve. Në situatat kur është kërkuar prej 20 pyetjeve, kemi vënë si kriter që të jenë 15 përgjigje të sakta dhe sipër që të vijnë në intervist, por fatkeqësisht nuk i kemi gjetë as aq. Kryetaria komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, ka mbajtur një takim me të pakënaqurit e konkursit për mësimdhënës me 15 shtator, ku janë diskutuar shumë ankesa, ndërsa Kusari Lilaj ka mbrojtur vlerësimet e komisionit për zgjedhjes.